Loredana prezanton vëllain e saj dhe rrjeti po zien për pamjen e tij. Ish-banorja e edicionit të katërt të Big Brother VIP Albania, Loredana Brati, ka ndarë një moment të veçantë me ndjekësit e saj. Ajo ka shfrytëzuar llogarinë e saj në Instagram për të uruar vëllain e saj të vogël, Ferik Brati për ditëlindje. Loredana ka publikuar një foto ku shfaqet ajo krah vëllait të saj, Ferikut. Ata shihen të veshur me ngjyrë të zezë, në një atmosferë festive në një ambient të këndshëm. Bashkëngjitur fotos, ish-konkurrentja e njohur ka shkruar një urim të përzemërt. U bëfsh 100 vjeç jeta ime, duke i shprehur kështu dashurinë vëllait të saj. Postimi i Loredanës ka tërhequr vëmendjen e fansave, të cilët kanë pëlqyer dhe komentuar në masë, duke shprehur urimet e tyre më të mira për Ferikun.